Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit zhvilloi ceremoninë hapjes së Tetorit të Librit me moton e këtij viti fjalë pas fjalë, e cila synon të vendos tekstin tek fjala shqipe dhe rëndësia e ruajtjes së pasërtisë së saj. Fjalët janë ato që lëvizin zemrat dhe zemrat lëvizin gjymtyrët. Fjalët janë ato që na çojnë tek librat, tek leximi dhe sfida jon e përhershme, jo vetëm e Qendrës Kombëtare e Librit dhe Leximit, po mendoj sfida e institucioneve, sfida e familjes dhe sfida e shoqërisë, sfida e kohës mbetet leximi, pasi ka të bëj me të ardhmen. Muaji tetor do të jetë një maraton aktivitetesh me takime me autorë, promovime libri, mbrëmje poetike, forume libri dhe shumë të tjera që synojnë të tërheqin lexuesit e rinj dhe jo vetëm. Libri sot në Shqipëri patjetër që ka ndjekur problematikat e trendeve botërore, pra shpeshherë kemi thënë këtë që teknologjia ndoshta ka treguar sikur në një farë mënyre leximi i librit është reduktuar sepse jemi fokusuar në ato leximet më të shkurtra që gjejmë edhe në rrjetet sociale të artikujve të mediave të ndryshme dhe për më tepër sensibilizimi ynë vazhdon dhe qëndron në faktin që lexoni gjithmonë e më tepër në gjuhën tuaj, për cilën ne jemi shumë fish krenar, sepse të rinjtë tanë ndryshe nga të rinjtë e Ballkanit zotërojnë një numër të lartë gjuhësh të huaja dhe sidomos një zotërim shumë të mirë të gjuhës angleze. Por motoja jonë do vazhdoj do ngelit të lexojmë shqip dhe të flasim shqip. Muaji i cili i dedikohet leximit dhe promovimit të librit përkon gjithashtu me muajin e lindjes së tre poetëve: Migjenit, Dritoroa Gollit dhe Gjergj Fishtës, poet shumë të rëndësishëm në historinë letrare të Shqipërisë. Gjatë këtij muaji pritet të publikohet edhe indeksi i lexueshmërisë në vend.